Kryetari i opozitës Lulzim Basha shprehur i gatshëm të pranojë çdo zgjidhje që ofrohet në parim të rekomandimit 88 të Komisionit të Venecias për konstituimin e katër institucioneve të reja kushtetuese në kuadër të reformës në drejtësi. Qëndrimin Basha e ka shprehur në grupin parlamentar demokrat, por edhe në takimin me kryetarin e Komisionit parlamentar për çështjet e Evropës në Bundestagun gjerman, Günther Krischbaum. Me zyrtarin e lartë gjerman, kryetari i opozitës ka diskutuar edhe mbi zhvillimet në vend, kryesisht mbi korrupsionin dhe shtetin ligjor. Për të ofruar, kërkuar dhe pranuar çdo zgjidhje të çështjes së fundit që ndan palët për reformën drejtësi, që është ajo e konstituimit të katër institucioneve të reja sipas draftit final të reformës drejtësi. Por sigurisht nuk mund të pranojmë një drejtësi Venecia minus. Basha qëndron i prerë në vendimin për të mos u tërhequr nga rekomandimi 88 i Komisionit të Venecias. Në këtë pikë, kryetari i opozitës kishte një thirrje për majorancën dhe kryeministrin Edi Rama. Të ndalim luftën verbale, të ndalim insinuatat, të japim shqiptarëve një qartësi që e meritojnë. Unë, Partia Demokratike Opozita, është për zbatimin e plot të rekomandimit 88 Komisionit Venecias. Nëse dhe Zoti Rama është për zbatimin e plot të rekomandimit 88 Komisionit Venecias, jemi gati të japim shqiptarëve dhe të ulemi të gjejmë, sigurisht përmes instrumentave që ekzistojnë, komisionin ad hoc apo instrumentave të tjerë, të gjejmë zgjidhjen përfundimtare këtij problemi. Në mbledhjen me dyert të mbyllura, Basha ka informuar grupin parlamentar mbi zhvillimet për reformën në drejtësi. Burimet i thanë Oranjus se shefi opozitës ka theksuar se parimi rekomandimit 88 është i panegocueshëm dhe për këtë sipas tij ka mbështetjen e Brukselit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me të cilët thotë se është në komunikim të vazhdueshëm.